Jemi në pjesën e tretë të Studio Live, ku do flasim për çështjet ekonomisë, po më konkretisht për energjinë, por para se të njohim të ftuarin që kemi për këtë pjesë, duhet të njohësh shkurtimisht me disa nga titujt me lajmet kryesore të ditës. Kryeministri Edi Rama akuzoi opozitën se po tenton të blejë rrëzimin në kushtetuese të VKM-s për konfiskime të ndërtimeve pa leje. Në mbledhjen e grupit Sali Berisha porositi deputetët të mbështesin pedagogët protestues dhe t'i kthejnë në kryeagjendë në parlament. Berisha mbledh edhe kretë e degve të cilëve do t'u kërkoj për shpejtim të përgatitjeve për tubime. SPA kërkoj dënimin me një vit burgim të ish krye bashkiaku të Mallakastrës Qerim Ismailaj pasi në formularin e dekriminalizimit nuk deklaroj dënimin në Greqi për rahje. Donë se ishte shprehur se nuk ishte djeni, për SPAK rezulton e kundërta. Këshilli Bashkiak i Tiranës miratoi vendimin për abone falas për të gjithë studentët në Tiranë. Një tjetër vendim pritet për rimbursimin e gjysmës së tarifës të konvikteve, nësa do të nisë ndërtimi i kampusit në qytetin studenti. Qeveria do dalë së shpejti me një vendim që do të ndaloj rritjen e çmimit të druve të zjarrit që kohët e fundit ka dalë jashtë kontrollit. Sipas kryeministrit Edi Rama, çmimi i tyre do të jetë ai para luftës. Rasti makabre një 12 vjeçareje në Paris nga një algjeriane rikthen debatin për çështjen e migracionit në Francë. Përfaqësuesi i ekstremit të djathtë Marie Le Pen akuzoi qeverinë për ndjekjen e politikave të dobta ndaj emigracionit. Ora deputimit të ndërruar po afron dhe vllaznia vajzave do të presi të ente në Lor Boriqi Real Madridin për grupet e Champions Ligës, nërsa trajneri Shkodran Nikolin Leka premton se do synoj surprizën e madhe.